Ja ku jemi në këndin tjetër të studios, edhe si që u thashë në hyrje të programit, edhe ashtu si kur se bëjmë çdo ditë në fakt, sepse ky është misioni ynë, ti dedikohemi të gjithë familjes, por në mënyrë të veçantë, sot do t'u dedikohemi prindërve që ndoshta me hyrjen e teknologjive të reja, edhe së mos në shpërndarjen e gjuhëve të huaja, ndoshta kanë filluar të shqetësohen që fëmijët e tyre nuk po e përtypin gjuhën shqipe ashtu siç duhet, ose shpeshherë e kalojnë komunikimin me ta dhe bashkëmoshatarët në një gjuhë të huaj, që mund të jetë anglishtja apo një gjuhë tjetër, që ata e hasin shumë shumë nëpër ato tabletat e tyre apo në YouTube e të tjera të tjera. Plyesim një mësuese të gjuhëve të huaja për këtë që është në kontakt të vazhdueshëm me më të vegjlit, kështu që mirëdita dhe mirë se erdhe Elca Lici, është kënaqësi të kem edhe në këtë studio, sepse ne kemi qenë bashkë në programe të tjera, edhe kemi folur për këtë që në fakt edhe ngjan si shqetësim, po edhe sikur u vjen mirë prindërve, thonë të gjithë që vajza ime ose djali im e flet anglishtën, ose komunikon vetëm anglisht. Dhe pastaj vjen një kundërpërgjigje dhe thot, po më fal, po ti nuk je shqetësuar që ai flet vetëm anglisht? Të shqetësohemi apo jo? Unë mendoj që absolutisht jo, nuk duhet të shqetësohemi. Okay. Përkundrazi, këtë të themi bollëk të gjuhëve të huaja që ne po shikojmë kohët e fundit, duhet ta shikojmë me pozitivitet. Fëmijët për nga natyra janë krijesa jashtëzakonisht shumë kurioze. Anglishtja pikëse pari është një nga ato gjuhë, domethënë, ku fëmijët ndihen më shumë të bombarduar, të themi, duke filluar që nga orët televizive ose koha që ata kalojnë në internet, ku gjuha kryesore është anglishtja. Por nga ana tjetër, ne duhet të shikojmë pak edhe ambientin brenda shtëpisë. Në momentin, domethënë, që fëmijët fillojnë të flasin, ata diskutojnë këtë e bëjnë nëpërmjet imitimit. Kur ata fillojnë të përsërisin ndonjë fjalë që kanë dëgjuar tek tuk në një këngë anglisht apo në një film vizatimor anglisht, prindi gjëja e parë që bën, përveç entuziazmit, i përgjigjet në po atë gjë. Pra, fëmia në një farë mënyrë merr dhe një stimul tjetër të jashtëm që prindit kjo gjë i pëlqen. Kjo gjë e inkurajon dhe e shtyn atë ta bëjmë më shpesh. Ajo çfarë duhet të them, si diçka tjetër pozitive, është që fëmijët kanë filluar, domethënë, në shoqërinë shqiptare tashmë të rriten pak edhe si bilingual. Prindit vet janë, të themi, më të arsimuar, më të dalë, më të bredhur, dhe ata din fare mish do thotë të mësosh apo të kesh edhe një gjuhë të dytë. Kjo gjë i bën që brenda familjes ata fëmijëve të drejtohen edhe në gjuhën shqipe ose tu akthejnë tu akthejnë patjetër. Po kjo nuk do të thotë që fëmijët po harojnë ndoshta gjuhën e parë apo gjuhën anëtare, absolutisht jo. Mendoj shpeshherë, e para njëherë jemi të gjithë dakord pra që ka një shpërndarje të gjerë në popullat tek fëmijët. Pra jo vetëm ata që mund të kenë prindër të arsimuar, por në të gjitha shtresat e shoqërisë kemi fëmijë që flasin shumë mirë krahas gjuhës shqipe edhe një gjuhë tjetër që mund të jetë anglishtja. Është fenomen i shpërndar. Ne mund të themi që ka fëmijë të cilët po flasin mirë si gjuhën angleze, themi ose një gjuhë të huaj, edhe gjuhën shqipe, gjuhën anëtare, po pjesa tjetër të themi ta përgjithsojmë, të themi që të gjithë flasin. Të flasësh një gjuhë të huaj është fjalë e madhe. A quhet fenomen? Fakti do të thonë që ti je në faza që mund të kuptosh, mund të ndjekësh një film, po pastaj të themi që po ke kompetencën e të përdorurit edhe të një gjuhe të dytë mirë. Në njërë është tepruar, është pak ambicioz si mendim. Okej, të mos nxitojmë. A ka një moshë të duhur për të mësuar një gjuhë të huaj? Si që the, që në hyrje të emisionit, fëmijët që në moshë shumë të vogël, kanë ata aftësinë për të përsithur edhe një gjuhë të dytë, paralele me gjuhën anëtare. Kështu që unë mendoj që momenti më i mirë është kur fëmija tregon kuriozitet. Prindi i cili është i pari ai i cili e vërejt, duhet ta kapi këtë moment dhe ta ushqej. Në qoftë se ai mendon që fëmia po e ka këtë aftësi për të themi për të zhvilluar paralelisht të dyja gjuhët, si gjuhën anëtare ashtu edhe një gjuhë të huaj. Në këto nivele që jemi duke përshkruar në këto momente, po flasim për një të folur të përditshme, pra për një uri të përgjithshme dhe jo akademike në thonjza që mund të ketë fëmia. Po nëse një fëmijë do të hyjë studimet të një gjuhe, duhet të jetë ai paralel me njohurinë që ky fëmijë ka mbi gjuhën anëtare, pra nëse një fëmijë nuk di zgjedhimin e foljeve, lakimin e emrave, a është ai ka ai strukturën
e kuptova. E nevojshme për gjitha gjuhët, si gjuha amtare, gjuha e parë, edhe gjuhët e huaja, në përgjithësi, kur fillohen dhe themi mësohen në institucione arsimore, gjithçka bëhet duke pasur parasysh zhvillimin e tyre moshor. Është diçka e studiuar, nuk është diçka që i lihet të themi spontanitetit, por është diçka e studiuar. Për shembull, gjuha angleze, duke filluar që nga viti shkollor që sapo lan pas, fillon që në klasën e parë. Zdiskutohet që gjithë mësuesit e gjuhës angleze kanë marrë një trajnim të veçantë, se si ata duhet të përcjellin, të themi, këto mësimet e parë të gjuhës së huaj anglisht tek fëmijët që janë 6 deri në 7 vjeç. Diskutohet që kërkohet një lloj, të themi, materiali që ju përshtatet zhvillimit të tyre moshor, kuriozitetit, në mënyrë që ata të fillojnë të pëlqejnë ata që bëjnë, sesa ta shikojnë thjesht si një libër i cili ka detyra shtëpi, detyra klase. Ju si shihni ose çfarë sugjerime u jepni prindërve që hasen shpesh herë në këtë përdorim të gjuhës së huajt anglishtes ose të një gjuhë tjetër me fëmijët e tyre. Tu përgjigjen po ashtu tua kthejm pranë të njëjtën gjuhë apo ti përgjigjen në shqip? Varet se cilat janë prioritetet në familje. Po sigurisht një familje bilinguale patjetër që po, do ta ketë nevojshme. Po, por kur flasim për gjuhët huaja si anglisht apo gjermanisht apo ne nuk flasim për të themi gjuhë e parë, gjuhë e dytë, ne flasim si gjuhë huaj. Prindrit normalisht në varësi të prioriteteve që kanë, duhet të drejtojnë fëmijëve me ato gjuhë që ata mendojnë që ai duhet ta zhvillojë më tepër. Megjithatë, unë besoj që vetë prindi, duke njohur mirë fëmijën, mund të gjejë një ekuilibër për të përdorur gjuhën amtare dhe për të përdorur gjuhën e huaj në shtëpi. Ka një moment për të dyja, besoj. Ka edhe një shqetësim të shtuar shpeshherë tek prindrit që mërziten ose merakosen përse fëmija i tyre, sidomos në moshën e adoleshencës, disa sekrete ose disa fjalë që ndoshta mund t'i ngëllojnë të rënda për veshin, të thëna në gjuhën shqipe, i komunikojnë i tolerojnë në gjuhën e huaj. I tolerojnë në gjuhën e huaj. Ne kemi vënë edhe vetë shpeshherë ndonjë fjalë, le të themi jashtë kornizave, e thënë në shqip na rëndon shumë, e thënë ose e lëshuar ashtu në anglisht ose në gjuhë tjetër, duket sikur nuk je duke ofenduar, duke shar apo duke thënë një fjalë. Është një vëzhgim i dur. E di pse, kjo ndodh për shkak edhe të materialit me cilin domethënë ballafaqohen shpesh adoleshentët. Ne në filmat e huaj këtë lloj terminologjie apo gjuhë e shikojmë rëndom. Bile edhe në kanale të tilla si Netflix apo të tjera, shpeshherë shikojmë që në pjesën e sipërmet të ekranit përcaktohet që ky program ka gjuhë ofenduese, skena jo të përshtatshme të tjera. Dhe pavarësisht kësaj, neve nuk i frenojmë fëmijët, për shembull nga këto lloj gjëra. Të para në kontekst të tillë, atyre u duket si diçka si një jargon më se i pranueshëm në atë gjuhë. Të njëjtën gjë dhe të njëjtin pastaj qëndrim bajnë edhe prindrit. Më kupton, por që në fakt ajo çfarë duhet të bëjmë është që të sqarojmë që diskutohet që edhe në kulturën angleze apo edhe në kulturën italiane apo edhe në një gjuhë tjetër, ky lloj përdorimi fjalore nuk është i pranueshëm. Është qartë. Ne duke e parë nga jashtë na duket si diçka shumë në rregull. Okej, nuk ka po të njëjtin konotacion sa mund të kishte në gjuhën shqipe. Një kundër përgjigje që ndonjëherë mund të japin fëmijët ose adoleshentët që ballafaqohen me këtë prind, është fakti që gjuha shqipe nuk i ka, po flas për ato momentet e sekreteve ose intimitetit që duan të krijojnë me prindin, po në gjuhën shqipe u tingëllon. Po nuk gjej dot fjalët në gjuhën shqipe. Kështu që dua të ta them anglisht, që për shembull kam zënë një shok apo që më pëlqen një vajzë, apo ndoshta i duket sikur thot pak gjëra më pak të rëndësishme, sikur ja ul një çik peshë ndoshta. Po në të vërtetë, a mund të krijoj realisht një lloj disbalance përdorimi i vazhdueshëm i një gjuhë huaj krahasuar me gjuhën amtare, pra mund të tjetër, ta lër në qoftë se fëmia nuk do stimulohet njësoj në të dyja gjuhët, diskutohet që do të marrë më vrull dhe do ecë përpara ajo gjuhë e cila përdoret dhe inkurajohet më tepër, si nga prindi ose nga institucioni arsimor ku fëmia bën mësim. Kështu që prindin në këtë rast, do mos përflasim për fillimet, po flasim për një grup mosh më të hershme, duhet të ketë kujdes në mënyrë që ekuilibri midis tyre dy gjuhëve të jetë i pranueshëm, si për fëmijën ashtu dhe për të. Ndërkohë, në kurset e gjuhëve të huaja që ju
prej vitesh tashmë praktikoni. Është e këshillueshme që mësuesit të flas gjithë kohës në gjuhën që është duke e mësuar nxënësin apo të shpjegoj në shqip edhe pastaj të pyes në gjuhën që është duke dhënë mësim. Gjëja e parë që bëjmë si mësues profesionist është diagnostikojmë nevojat që ka fëmia. Okay. Në varësi edhe të grup moshës, siç thashë edhe në fillim, diskutohet që përdorimi i gjuhës huaj për pjesën më të madhe të orës së mësimit ndikon tek të themi përfitja më e mirë nga ana e nxënësit. Por për elementet që janë të vështira për nxënës për arsye të ndryshme, diskutohet që kombinimi i gjuhës amtare me gjuhën angleze do të ishte më së dur. Sigurisht, në varësi të prioriteteve që mund të ketë një familje të caktuar, sugjeroni shkollimin në gjuhë të huaj që në moshë të vogël? Pse jo? Në Shqipëri, konkretisht në Tiranë, kam edhe njëra shkolla ndërkombëtare, të cilat përveç programit në gjuhën e huaj, si në frëngjisht, të themi, në italisht, apo në greqisht, kanë edhe programin në gjuhës shqipe. Ata janë detyruar të bëjnë edhe programin i cili është i miratuar nga Ministria e Arsimit. Ata bëjnë gjuhë shqipe. Kështu që do të kishim edhe në ato raste fëmijë që flasin korrekt një gjuhë huaj dhe gjuhën amtare. Patjetër, patjetër. A keni ju një mesazh për të gjithë ata prindërit që ndoshta kanë atë dyshimin nëse duhet i lënë fëmijët të lirë të dëgjojnë, mësojnë gjuhë të huaja apo duhet i shtrëngojnë? Edhe të thonë, pritë se nuk ka ardhur momenti që ti të shkosh në shkollë për të mësuar anglishtën, italishtën, frëngjishtën e kështu me radhë. Jo, përkundrazi, ne duhet t'i themi t'i inkurajojmë prindrit, t'i nxisim që po t'i ekspozojnë fëmijët që në moshë shumë të hershme t'jemi me gjuhë të tjera të huaja. Kjo vetëm ndikon pozitivisht në zhvillimin e fëmijës, duke i bërë ata më kreativ, më kureshtar dhe s'diskutohet që përmirësojnë procesin e tyre të nxënësit. Kështu që një bravo të madh prindërve të cilët kanë dëshirën dhe durimin për të mësuar këta fëmijë, domethënë gjuhë të huaja. Varet mësimi një gjuhë të huaj nga aftësia e mësuesit jo akademike, por për të përcuar këtë lloj dije? Patjetër. Qasja humaniste. Duke të dëgjuar dhe do doja që të filloja të mësoja një gjuhë të huaj tani për mënyrën se si e përçon informacionin. Ka shumë rëndësi, jashtëzakonisht, prandaj do me thënë dhe ne përpiqemi gjithmonë që mësuesin e parë që zgjedhim për fëmijën të jetë një person i cili përveç një urisë të fali shumë më edhe dashuri dhe vëmendje. Motivimi është baza e të nxënësit. Edhe mësuese Elsën, unë jam e bindur pa çka se nuk kam kontakt apo njohje me nxënësit e saj të vegjël, jam e sigurt që e duan të gjithë. Shumë faleminderit Elsa Lici që ishe me ne në këtë bisedë shumë të këndshme. Faleminderit dhe ju. Faleminderit dhe ju që na ndoqët deri tani miq të dashur, por mos u largoni sepse nuk kemi mbaruar ende.